Reshjet e ditëve të fundit të Borës ringjallën atmosferën turistike në Preval të Prizrenit. Qytetarë të shumtë nga komunat të ndryshme të Kosovës erdhën këtu me fëmijë të vegjël për të kaluar fundjavën. Mirë, super, paska borë. Nuk ka pas hes në qytet. Besoj që jemi gëzu shumë, sidomos vëglushi u ka gëzu shumë. Ka mungu bora dhe këtë shumë mirë, të kosa të kosa mirë. Bora solli edhe vizitohet të shumë nga Shqipëria, por dhe Maqedonia e Veriut. Ata thonë se po knashin në këtë natyrë të bukur. Nga Shkupi kemi ardhur. Si po kaloni? Shumë mirë, shkëlqyeshëm. Është knasi të vimi këto. Vimi që për çdo vit këto, pa borë së është bukuri këto. Ashtë sot e hiresh që shumë pëlqen vani, natyre, gjithë shka, dhe bora që nëse kina për momentin shko dhe hala. Erdhë me për borë këtu në fakt, se që shumë... Shkodra nuk ka borë? Për momentin jo, po bje shumë rrallë borë. Ishte i visej dhe gjatë i herë se ku me shkua që me bo, edhe vendosim marrë në Preval, se ambienti shumë i bukur, atmosferë familjare, borë, kje edhe shumë aktivitete me cilat më është me u angazhua, dhe poshtë të kje edhe vende që më është me shkua në vizitu. Për këto kemi janë, për borë. Për borë. Do vish prapë? Fem për shepo. Pavarësisht rreshjeve të borës, rrugët ishin të pastruara dhe nuk kishte vështirësi për të ngjitur deri lartë.